23 vjeç. Dhe di që i thamë mbrëmë, në prime asaj. Turp të të vi ty 23 vjeç që fle me 60 vjeçarin dhe kupton, po të po dhe vlla. Po kur e kishte shoqe, e kishte shoqe. Kur deri pak dje kishte shoqe dhe bëhet xheloz, domethënë rrite po. me me Selinin që të bëhet xheloz Brikena. Brikena as ia varte hiç, e kupton? Kush je ti më po i. A e pe si e shiti Selin, o vlla, e ke shoqe, mbaj një qëndrim dhe në prime. Pse mo, nuk ngacmoi mu Lorna, më solli Kristin krevat, kur isha me Inën. Futi qind provokime edhe as në prime solla poshtë, deshte debat e thash jo nuk zihem me ty. Po i thu tjetër shoqe vlla për diçka, lëre, mos e ngacmo. Jo, s'ta ka sjellë, s'ta ka sjellë Lorën. Ta, jo, ta them sinqerisht që s'ta ka sjellë Lorën. I tha Kristi, shko çik ke krevati jot se isha vetëm unë me Inën. Po, i tha shko. Po si ti thoshte mos shko, po, pra. se është krevati im, tash e fut kot aty. Ore, Mu të pyeste një... Le mos e fut Lornën tash, Lorna iku për tjetër gjë. Ore, absolutisht s'e vë në diskutim, por po të them fjala shoqe, më ka moralin. Lorna dihet pse ka ikur. Po vlla, po të flas moralin, fjala shoqe. Ai në mes, ja, prime-in e kalum, Selin e kam shumë shoqe, kam raport, s'kam dashuri, ndërsa këtë prime, je e turpshme të të vi turp nga vetja, po ike re, E, dola në prapë në prime, u akuzova prapë. Prit, prit, do, do, se, se ti i ke bo ca shaka, do ta bëj unë një shaka, më po thuj. Po bëj kur, kur duash, kur ta kesh nevojë, më thuj mua se i përplas. Që na trego burrninë edhe mbajtjen e karakterit ndaj femre. E, ka të ishin në ujtë me vete? E është të pi ujë tash se... Se e kupton se këta e çojnë gojën vetë. E mam në dorë. E kur ja kthej unë pastaj ti je shumë i rëndë, thonë, ti je, ça quhet, bullizues. Kur ngacmoj femër keq prit. Nuk fitohet Big Brotheri me muskuj, jo shoq. Me tru. Jo, ti, ti na tregove muskujt. Ja. Që më kërcënove mu, tregoj unë tha kur diç. Ty po. Po, po aty, ha. Ty po. Ti pra më kërcënove. Po, po. Po. Ty po, po. Jo, Kejsi, më jepi cigare Xhuman. Po me ça? Po, me ça, me pluma. Me ça? Do me pluma ti ça? Ti, ti. Ti do me pluma. Ti pra ti më ke kërcënu mu, ti. Po ty, ty. Po pra, po ty, ça, po, ty, ty, ça po ti, ça, po. Për ça dole këtu tash? Për ça? Sepse, Sepse ishe atje, e the ça the, sa turp me ta përmend, se e din ato atje jashtë. Tani është turp, a? Po më vjen turp ma se më thanën mu dje. O Rogert, një, dy, tre, katër. Kishin më ndorë. Unë dy palë men i kam. Dje më publiku, pse s'më nxorën dje? Dy palë men. Pse s'më nxori dje po publiku mu për mashtrues? Po prit se do të vinë koha jote. Do të vinë. Po e din mor atje se ça je. E din mor atje se ça je, se ça je shpreh. E din. E din. Mbarove po, punë. Që qëndrojmë kësaj, lena atë se aty do vinë prapë ne bashkë. Ti dje duhet të kishe po, dalë. Shife, ti që kërcënon robt, se ça do bësh, se të vjen inat, a punë tjetër pastaj. Jo, po përmend Vjen inat që ke thënë ti aty. Mos përmend mu familjen. E ke, ke përmend familjen, ke përmend gocën, ka mundësi, ik vlla, ik, ik, ti e ke hap vet atje. Ik se je shumë tut para me rri këtu, je shumë i shumë tut, je shumë i shumë tut. Pse të vjen inat se e ke përmend vet? Kush e përmendi vet, pra si doli atje më. Ishin të kërcënu. Po, a ça? Ça? Shajta? Tani shajmë. Pse? Po mirë, një sekond, një sekond. Po pse qajte dje? Ku? Ti më ti, që the, unë un qajta. Po, qajta se doshe me ik nga shtëpia. Po ik pra. Hajde, hape derën. Po si ta hapun derën? Po Hajde pra hape derën. Po s'jam unë pronari i derës. Pra. Hajde pra hape derën. Po hape më derën dhe ik. Po hajde ti, ti. Po s'jam pronari i derës. Po hajde pra hap derën. Ore, ore, kupton që shkove u bëre si Kristi? E kupton? Si si Kristi? Si Kristi, si si Kristi. Si Kristi u bone, më që desha me dal. Po dil pra. O vlla, pse nuk i thu këtu publikut tamam si ça the? Pse nuk i thu? Pse u ktheve? Pse nuk i thu tamam që ta ta rikujtosh edhe një herë? Pse nuk i thu? Pse u ktheve? Pse nuk i thu tamam? Pse u ktheve? Pse nuk i thu tamam po, më mirë? Ik ti, ik Pse nuk i thu tamam? Ti që shfrytëzon. Shfrytëzon femrat më mirë. Po vazhdoj, vazhdoj unë prapë. Po e di më mirë. Po e the edhe dje këtë, mo çfarë ndodhi? Po e di më mirë. Po pra. Ti i fut në gjumë me atë po. mashtrimet e tua.